Falë mbështetjes së Kishës Katolike Shën Jozefi, shoqata e fëmijëve jetime dhe këtë vit në prag të festës së Krishtlindjeve ka shpërndar pako me dhurata për fëmijët jetim në bashkinë e Fusharzit dhe komunat Qafmalje Gjegjan. Në fokusin e kronikës tonë ishin këto dy vogëlushe, prindrit e të cilve humbën jetën në aksidentin tragjik të Gjegjanit. Kreu i shoqatës së jetimve Gjon Zeka është i vetmi që mendon për ta në këtë prag festash. Të dy fëmijë që shihni këtu janë pasi janë në vend, kanë shumë probleme sociale, edhe kemi arë tu, lesi shëqatën, që kërkari shëqatën për jetin, kam arë të respektojme të papull dhe rata që na i ka dhënë Kisha Katolike, Shën Jozefi i Fusharës, të cilin në këtë rast e falenderoj për zemërsisht, sepse jemi të mësimjet, o gjithë vit me prangë festave të Krishtlindjeve dhe vitri, na ka dhënë nima për jetim, edhe për Gjegjen, edhe për Kryziun, edhe për Fusharësin, për çdo vit, mire dy herë në vit. Pra, me si mjebë, pra si paletoj nga zemra, botrat, priftin e kishës, që kujdesit shumë për ka fëmijë. Pra, sot, ja u kera për utinë e dy vajzave, cilat janë pa asnjë herë prej. Të mendosh për jetimët të varfrit dhe të pamundurit në prag të festës së Krishtlindjeve dhe vitit të ri, është në fakt më shumë se një gest human, i cili në puk realisht po mungon.